Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë informative të televizionit kombëtar Klan News. Në hapje kemi më njëherë një reagim të kryeministrit Edi Rama pas transmetimit në televizionin publik italian, kanalin e 3, të një dokumentari në lidhje me Shqipërinë. Në mënyrë të vazhdueshme gjatë 2 ditëve të fundit, kryeministri Edi Rama ka reaguar duke thënë se në atë dokumentar janë thënë plot të pavërteta, madje nuk janë përfshirë as qëndrimet dhe reagimet që janë bërë nga sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, i Këshillit të Ministrave, që është kërkuar nga ana e gazetarëve italian dhe gjithashtu nga ana tjetër nuk është futur, nuk është transmetuar nga ana e emisionit. Kryeministri e nis duke e treguar se gjyshja i mësoi italisht dhe i thoshte shpesh se të gabosh është njerëzore, por të ngulmosh është diellzore. Ajo që më kujtohen tani është ky gabim i mëtejshëm i Rai 3 Report, që është edhe programi që ka bërë dokumentarin. Rama thot se sekretari përgjithshëm i kryeministrisë e ka vërtetuar me fakte atë që kemi thënë. Ky është reagimi i Rai 3. Fatkeqësisht në episodin që ai mbron pa dobi, jo vetëm që nuk u fol për pyetjet që ju dërguan me shkrim viktimës së këtij sulmi brutal, por para auditorit të Report ju tha se sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë Agaçi nuk pranoi të përgjigjej. Sikur të mos mjaftonte kjo gënjeshtër të rrebujshme, gazetari i tij doli të nesërme në një televizion shqiptar për të ripërsëritur me habin e tij faktin se pyetjet e tij nuk kishin marrë përgjigje, ndërsa siç tregojnë faktet, ai kishte marrë të gjitha përgjigjet. Ky është reagimi i kryeministrit Edi Rama duke thënë se në emision nuk janë përfshirë reagimet që janë bërë nga zoti Angela Gaçi sot në detyrën e sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave. Më vonë gjatë ditës do të kemi të tjera hollësi në lidhje me këtë reagim të gjatë, siç e shikoni, të kryeministrit Edi Rama për dokumentarin e transmetuar në televizionin italian Rai 3.